pasi lan pas një vit dhe mirëpritëm një tjetër. Të gjithë jemi kurioz të dim trendet e reja. Një ndër veshjet kryesore për femra janë fustanet dhe prandaj do t'ju tregojmë parashikimet se çfarë preferohet më shumë këtë vit. Pavarësisht nëse je person që i ndjek trendet apo jo, me siguri do të duhet të vishesh me fustane për dasma ose ngjarje pune, kështu që tregoni të vëmendshme. Ky vit është veçanërisht emocionues. Pas disa sezoneve të përsëritjes së tendencave të veshjeve, mëng të fryre dhe fustane smok, tani ka disa tendenca të reja në horizont. Veshjet e zhveshura nuk janë më thjesht një prirje e klanit Kardashian. 2022 do të tregoj një të zhveshur të re, kryesisht fal Nancy Doyaka dhe modeleve të saj me ripa, po flasim për materialet të tejdukshme, prerje të bollshme dhe ripa. Ky trend nuk është për të gjithë, por zbatojeni nëse guxoni. Një fustan i thurur është një veshje përhershme e garderobës që përshtatet me çdo vit që vjen. Klasikët do të funksionojnë gjithmonë, por për vitin 2022, më të përshtatshme janë fustanet e thurura me brin të zbuluara dhe i gjatësi maksimale. Komplet e kundërta e trendit të zhveshjes, ky trend është seksi në një mënyrë më të fshehtë. Nuk është për t'u habitur që kur bëhet fjalë për veshjet në vitin 2022, fjala e përgjithshme është të jesh e guximshme. Nëse vishni një mini, këmbët tuaja do të duken mjaft bukur, e ky është një tjetër trend i vitit. Pavarësisht nëse do të martoheni apo jo në vitin 2022, fustanet e bardh duhet të jenë në radarin tuaj, të shkurtër, të gjatë, dite, mbrëmje, të zbukuruar, plazhi, seksi, modest, ju e vendosni. Gjithmonë ka një fustan të bardh për ta përshtatur.